Është mbyllur afati regjistrimit të kandidatëve për postin e rektorit të Universitetit të Tiranës. Rektori aktual, Mynyr Koni, ka vendosur të mos kandidojë për një mandat të dytë. Rektori Koni nuk ka njohur këshillin e institucional zgjedhor si të ligjshëm. Mësohet se ai ka shkarkuar nga detyra pesë anëtarët e këtij këshilli. Shkaku sipas tij lidhej me veprimet e këshillit institucional, veprime që u cilësuan si të kundraligjshme për shpalljen e zgjedhjeve në kohën e pandemisë. Vendimi i rektorit Koni u hodh poshtë nga Senati. Deri më tani në garë për postin e rektorit janë Artan Hoxha nga Fakulteti i Drejtësisë, Mimoza Hafizi nga Shkencat e Natyrës dhe Kozeta Sevrani nga Fakulteti Ekonomik. Sipas kryetares së Këshillit Institucional Zgjedhor të Universitetit të Tiranës, Majlinda Keta, deri tani janë rreth 70 aplikant për anëtar Senati dhe 3 kandidat në garë për rektor. Deri të dielën ora 16:00 ishte afati i fundit i regjistrimit. Zgjedhjet për rektor pritën të mbahen në 30 korrik.